faj është i politikës. Po si politikë, kujt i politikës? Politika në këtë drejtim ne duhet ta përshëndesim se me 140 vota s'ka dhënë për asnjë ligj. Politika. E bëri reformë. Tani ekspertët që bën atje nuk dihet Edi Rama apo tani Edi Rama dihet që është piktor. Zanati ti është piktor. Por piktorë kemi harruar ne, ai është kryeminist, ka po shkon 13 vjet kryeminist. Tek zanati. Po. Dalte fjala. Ligjet dhe aktet i bëjnë juristët. Juristët që janë marrë me këtë reformë, ekspertët i kanë hyrë pyllit në sharr, e kanë hull pyllin tokë, dhe tani thonë pse për kërkim pleshtit. Ndërkohë që qëllimi kryesor i reformës ka qenë lufta ndaj korrupsionit, ofrimi i qytetarëve drejtësi. Pra kjo u kthyn gjuhëti shtrigash. Tash ti në vend ti ofrosh qytetarëve. Pra mënyra edhe një pyll kur për të rritë, hiqen pemët e vjetra, ka një plan. Jo i hyet në sharr gjithë dhe mbjerrin pemë tre, sepse shemet prishet toka. Po mirë, ekspertët juristët, do të thënë kolegët tuaj, nuk thanë stop, ne nuk stop, këtu është e keqja, sepse këtu nuk e ka faj vetëm këtu në politika aspektin e ndërkombëtarëve, po, se ndërkombëtarët kanë për shembull po të vesh re dhe Bashkimi Evropian ka hedhur shumë para, ose më saktë ka investuar shumë para te reforma në drejtësi. Po. Dhe nuk mund ta pranojë dështimin, sepse majnë llogari ata atje në BE. Dhe po të kesh parasysh, prandaj është dhe propaganda, që ata gjithmonë thonë spaku, por harrojnë Elvis Shkamin se çanolli te gjykata e apelit. Harrojnë që qytetarët shqiptarë sot nuk kanë drejtësi, që një qytetar, nëse do ndahet, një çift duhet ndahet nga bashkëshortja, ose ndahet se si është pjesë normale e jetës, zgjat gjyqi 5 vjet. Ta nuk e 5 vjet për një divorc. Pse po i referohem e kam përmend dhe me një studio. Vetë kryeministri pati një çështje civile me Lul Bashën, i zgjati 7 vjet në shkallë parë. Ai zgjati. E ke në Facebookun e kryeministrit. Do të thënë, ajo zgjati 7 vjet e kryeministrit, po, me Bashën. Po, jo për fat gjykatës, duhet kemi parasysh zëvendësimet e gjyqtarëve, shkoa ne, shkok ne, zëvendëso. Për fajin e popullit nuk ishte. Për fajin e popullit, tash kjo është për fajin e papjekurisë dhe më saktë eksperiencës ose e bën si poligon sistemin e drejtësisë, që ta provojmë deri ku shkon. Dhe neve duhet kishim ndaluar që ky eksperiment bëjë në këtë formë. Mund të bëheshin forma tjera, shteti ka mekanizma sa dush me kapi prokuror dhe një gjyqtar. Problemi është se sot, po të keni parasysh para 2 ditësh, dje ose pardje, shoqata e gjyqtarëve ngriti pretendimin. Nuk ka gjykat apeli. Humbi ky lajm. S'doli më se s'ka gjykat apeli, s'ka kushte të afrohet. Gjykata e Tiranës është kushtet mirueshme. Dhe propaganda e bër sepse drejtësia e re duhet kishte godina të reja. Po të kesh parasysh, godinat krijon edhe një sy, kur futesh një godinë shef kollonat ose shef diçka të bukur. Janë godinat e kohës të Enver Hoxhës. Gjykata e shkallës parë e jurisdiksionit përgjithshëm dhoma penale është e ish Renea të repartit 88, aty, në kushte shumë të vështira. Shkuptojmë kushtet të vështira. Kushtet të vështira e para të arshiva, pra arshiva shumë keq. E dyta, mënyra e funksionimit të gjyqit. Po të kesh parasysh dhe gjyqet që shohin perëndim, gjyqtari hyn në vend tjetër, palët hyn në vend tjetër. Këtu gjyqtari hyn në zyrë ose më saktë salën e gjyqit, aty ku hyn palët. Kupton, këtu s'ka as sepse gjyqi ka dhe një farë mënyre funksionimi solemne. Pra vjen gjyqtari, del ti nuk e di kush është, je me emocion. Këtu rrini aty jashtë gjithë dhe futen njerëzit në gjyq si dele. Pra ne ku kanë shku paratë e reformës drejtësi? Janë investuar me miliona dollar dhe fizikisht nuk e faturën sa është investimi prokuror? Tani vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës flitet është një shumë rreth 50 milion, a 100 milion pra nuk është e saktë. Janë rreth 50 deri 100 milion dollar. Nga Bashkimi Evropian, një shumë paka shumë e ngjashme. Buxheti i shtetit paka shumë e ngjashëm, pra domethënë janë një shumë që mund shkoj afërsisht 300-400 milion euro dhe nuk është ku ka 300-400 milion euro për sistemin e drejtësisë. Po ku janë parat? Pra këtu kemi një incinerator 2. Po të kemi parasysh. Bukur kjo. Incineratori 2 është parat e reformës drejtësi. Incineratori numër 2, do thënë ku shkuan milionat për reformën drejtësi. Po, ja, dhe kjo provohet, se unë flas me fakte, duhet jemi të saktë, Roland, të mos bëjmë gabime. Flas me deklaratën e shoqatës së gjyqtarëve. Thonë s'kemi godina, po çfarë u bë pra? Ku shkuan parat? Pra
në këtë rast ne duhet ndjekim atë parim, follow the money. Pra duhet shohim ku shkon paratë e reformës në drejtësi dhe kjo duhet të jetë çështje në vete. Tani, prokuror, pjesa më e rëndësishme e reformës në drejtësi është SPAK. Nëse ka mundësi regjia mund të na shfaqë në monitor, këta janë 20 titanët e SPAK-ut, 20 prokurorët, të cilët zgjodhen së fundi edhe drejtuesin e ri, Klodian Brahon. E para, prokuror, i njëjtë 20? Pjesën më të madhe personalisht, kuptimin që i njoh. Kurse pjesën tjetër njihet. Na ka lidhur puna. Po, i njoh. Se një pjesë këtyre ka qenë prokurorët. Po, i pjesë kanë qenë te prokuria e Tiranës, kanë qenë një pjesë, pak a shumë i njoh, pak a shumë gjithë. I kemi hiperbolizuar apo i kemi etiketuar ashtu siç duhet 20 titanat e drejtësisë shqiptare? Tani duhet kemi parasysh dhe filtrin që këta prokurorë kanë kaluar, është një filtri i vështirë, pra përveç vettingut kanë kaluar dhe filtrin dhe kontrollet e tjera. Për i vërtetës e diskutuam edhe në fillim, 33 zyrtarë të lartë, pa llogarit krimin e organizuar. Pra kemi 33 zyrtarë të lartë procedurë. Krimin e organizuar nga ana tjetër, këta të gjithë kanë bërë një punë shumë vështirë. Dhe duhet kemi parasysh që një pjesë janë të pa kënaqur, se thonë duhet shkosh më tej. Po të kesh parasysh dhe raste që diskutohen çështjet që janë kënaqur, duhet shkosh më tej. I quhen të suksesshëm ti si koleg që ke? Për mua janë suksesshëm nisur nga procedimet penale, pra flasim me fakte. Ky numër i lartë, dhe domethënë duhet kemi parasysh, duhet jemi korrekt dhe sepse çështjet janë në hetip. Pra dhe në gjykim dhe një person quhet fajtor kur dënohet me një vendim vetëm nga gjykata. Megjithatë, statistikat zyrtare janë zyrtare që den nga SPAK-u. Pra procedimi i lartë i personave të zyrtarëve të lartë vetëm për një vit është shumë i lartë, se ne kaq që ne jemi vend i vogël. Pra shumë kryetar bashkisë janë proceduar penalisht, janë proceduar edhe në drejtues institucionesh janë marrë pa nderur, kanë pasur pretendimet e tyre, jo sido që të jetë kemi ish presidentin Ilir Meta në gjendje paraburgimi, i cili ka qenë ai vetë që ka firmosur reformën e drejtësisë, ka qenë njeriu më i lumtur kur është firmosur kjo reformë. Domethënë ai ka qenë vetë, një pjesë këtyre i ka dekretuar dhe vetë, po të kemi parasysh se në momentet e para, dhe janë zyrtarë tjerë të cilët janë proceduar penalisht.